Ardit, çfarë pritet të ndodhë sot në komision? Pas maj. Në fakt është dita e fundit e Komisionit Hetimor për Koncensionet në Shëndetësi. Ishte parashikuar në fakt që të mbyllej ditën e djeshme me dëshminë e Zotit Beqa, ish ministri i Shëndetësisë dhe të disa biznesmenëve italian, por për shkak të debateve dhe tensioneve mjaft forta që kanë shoqëruar mbledhjen gjatë ditës së djeshme, që prej mëngjesit deri në orët e vona të mbrëmjes nuk u arrit që të konkludoi ose më saktë merrej një dëshmi e Zotit Beqa, edhe është vendosur që mbledhja të vijojë sot duke nisur prej orës 10:30 minuta e për të parë nëse do të mbyllet shpejt apo do të kemi sërish një përsëritje të asaj që pam ditën e djeshme, pra debate dhe përplasje në kuadrin e retorikës politike nga të dyja palët, por pa mundur dot që të marrim thelbin e paraqitjes së Zotit Beqaj në komision, pra që ky fundit të përgjigjet pyetjeve dhe të jap dëshminë e tij rreth dijenisë apo informacioneve që ka lidhur me koncensionet e sterilizimit dhe të check-upit. Sa i takon ditës së sotme, sigurisht me interes përveç dëshmisë së Zotit Beqaj mbetet për të parë edhe debatet dhe përplasjet që do të kenë dy palët për një tjetër çështje, atë që ka të bëjë me kërkesën që deputetët e Partisë Demokratike kanë depozituar ditën e sotme, që në këtë komision hetimor të thirret edhe kryeministri Edi Rama, por edhe biznesmenja Vilma Nushi si dy personazhe dhe dy persona që sipas opozitës kanë dijeni lidhur me koncesionet që janë objekt hetimi i këtij komisioni hetimor, pra koncesioni për check-upin dhe sterilizimin. Ditën e djeshme kjo kërkesë e përsëritur disa herë nga opozita është refuzuar, po aty do dilan fakt e koha, është refuzuar, por ditën e sotme për tek kësaj kërkese, nëse do të pranohet, fillimisht do duhet që majoranca të bjerë dakord për një shtyrje të tretë të afatit të këtij komisioni hetimor, pasi fillimisht ky komision do duhet të mbyllte veprimtarinë e tij në korrik, ashtu sikur se ndodhi me komisionin e tjetër të hetimor, atë të për sistemin tim që drejtohen në ato kohë nga zoti Ervin Saljani, por për këtë komision Partia Socialiste në fillim në korrik dha dakordsinë që të shtyje me një afat 3 mujor dhe vetëm 2 javë më parë sërish pati një dakordsi nga Partia Socialiste që komisioni të shtyje me 2 javë të tjera, pra nëse do të pranohej një kërkesë e tretë do të ishte shtyrja e tretë e afatit të këtij komisioni dhe më pas do të mund të po themi krijohej mundësia për të thirrur si dëshmitar kryeministrin Rama dhe biznesmenin Vilma Nushi. Në fakt, për kryeministrin Rama, nëse kjo gjë do të ndodhte, edhe pse nga Partia Socialiste në mënyrë kategorike është hedhur poshtë kjo kërkesë, do të ishte hera e dytë që ai do të paraqitet në një komision gjatë kësaj, po themi, nga 2021 më pas, pasi ka qenë në më herët në komisionin e timor për incineratorët i drejtuar në ato kohë nga Jorida Tabaku, por sigurisht për te gjitha debateve dhe përplasjeve që patën, sigurisht ajo dëshmi dhe prezencë e Zotit Rama ishte më tepër në kuadrin e retorikës dhe luftës politike se sa dha detaje konkrete apo informacione konkrete që mund të shërbenin në punën e timorit komisionit. Po, Esmeralda. Sa i përket një proteste të lajmëruar nga Partia Demokratike, ka një datë kur do të zhvillohet ajo, si do të procedohet? Po, është në fakt njoftuar protesta në datën 19 nëntor, që përkon të jetë dita e dytë e seancës maraton për buxhetin. Në orën 17:00 ka njoftuar Partia Demokratike të gjitha strukturat e saj të Tiranës, por edhe të rrethëve që të marrin pjesë në këtë protest, që sipas Partisë Demokratike bëhet për të kundërshtuar një buxhet që është kundër qytetarëve, një projekt buxheti 2025-s që nuk është krijuar nga Partia Socialiste dhe nga majoranca qeverisë për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve dhe shtresave të ndryshme, siç mund të jenë pensionistët, të rinjt apo shtresa të ndryshme, por është një buxhet që sipas Partisë Demokratike është krijuar me një qëllim të vetëm, që të vijojë grabitja ndaj qytetarëve dhe që parat dhe lekët e buxhetit të shtetit të shkojnë në duart e biznesmenëve të fuqishëm që janë njëkohësisht edhe mbështetës të Partisë Socialiste. Kto është pak a shumë motivi politik dhe retorika që kanë artikuluar zoti Berisha por edhe drejtues të tjerë të Partisë Demokratike gjatë ditëve të fundit si motivacion për protestën e thirrur ditën e martë në datën 19 nëntor përballë parlamentit, që do të jetë protesta e radhës
në kuadrin e asaj që Partia Demokratike e cilëson si mosbindje civile, edhe pse duhet teksuar që kjo mosbindje civile është zbutur shumë në javët e fundit në krahasim me më mënyrën se si nisin në fillim ku sigurisht aksionet ishin deri diku edhe më radikale dhe të ashpra. Po, falenderoj shumë Ardit, të lë